nga po. Pra nga që përdor. Florida dhe flaki Chelsea të det. Okej. Afro Florida. Po. Prit një sekond. Claudia afro. Bëj tjetrën. Jo, të dyja po ja të marr Chelsea. Arrestim live. Po. Live në stop. Hajde t'ju lidhim, t'ju lidhim të dyjave njëra. Hajde. Çfarë ke bërë me Florida? Po jo. Po jo, deri ta lidhim atë tjetrën. Si vini gjithë tjetër, ha? Po vdeç apo ju a kam vënë çelçat sot? Deri në sërmjes. Ja ku i keni çelçat. Vdeksha. Ikni tash të dy atje në vend. Okej. A do dhe kapuç? Merë dhe kapuçi patjetër. Urdhëro dhe kapuç. Çfarë? Ai është për të mbajtur buskuçin. Pa, po, do të fundesë për flokët u patjetër për flokët tua të bukura. Urdhë. Apo ç'të shkoka në Florida. Si ve? Për grabitje. Hajde, ja habibi Allah. Iga bibi atje. E, Chelsea-n harojni sot. Zgjidheni mënyrën si do të zhvisheni, do vishni e dini vetë.